dhe pse i kërkuan 4 komisione dhe mbetën 2? Pse i hoqën nga kërkesat atë? Hoqën 2 nga shëndetësia, si shpjegon? Po hoqën nga shëndetësia. Kush është bashkëpronari aty? Është pronari i Spitalit Amerikan. Kush është? Zoti Allebeu. Po Allebeu më ka. Me sy për Shkaçanin, me Shkëlqen Berishën. Pse janë ortak bashk, nuk e di. Absolutisht nuk janë ortak bashk. Për çfarë hoqën pra? Pse hoqën komisionin hoqën dializën dhe laboratorin, mbajtjen e sterilizimit dhe check-up-in. Po check-up-in, e çfarë check-up-i? E sterilizimi? Sterilizimi është një çështje që ka shkuar në gjyq. Sapo thotë ju që ka shkuar në gjyq. Çfarë do bësh atë? Çfarë do bësh ti më ty? Asi që s'mund të bësh asgjë. Të gjitha janë mashtrime. Shqiptar. Sapo thua që ka patur një bashkëpunim mes këtij oligarku të shëndetësisë dhe Berishës, pra familjes? Po diskutojmë. Ata emrat i kanë përdorur Spitali Amerikan, Spitali kështu thjesht për të mashtruar publikun. Thjesht kish një mashtrim shumë i madh. Ne spaku do të shkojë deri në fund drejtësisë, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si mendon ti që do ta falin Shtetet e Bashkuara të Amerikës rekrutimin Charles McGonigalit, i cili është përdorur nga kryeministri i Shqipërisë për të asistuar opozitën shqiptare e për të goditur udhëheqjen e opozitës Luizin Bashën asnjëherë në botë? Charles McGonigal është njëri nga figurat më të shquar të FBI-s, që nga koha themelimit saq, që nga koha Edgar Hoover deri sot, ka pas titullin më të lartë zotëri, titullin saq. Dhe është shefi i kundërshtimit të divizionit FBI-s për New York-un, aty ku është kryeqyteti kulturor, ekonomik, diplomatik dhe politik. Janë 2000 agjentë FBI-s New York. Dhe Charles McGonigal ka rënë kthetat e dy bashkëpunëtorëve të Edi Ramës për të goditur opozitën shqiptare dhe kryetarin e saj zotin Luizin Basha. Pra, ka qenë një kryqëzat gjatë, një komplot i gjatë, një grup i strukturuar kriminal, që nga 2017 deri në vitin 2021. Në vitin 2021 u rrëmbi karrika zotëri kryeministit Luizin Bash, sepse ka marrë 622 mijë vota, plus 100 mijë vota, kemi diskutuar edhe herë tjetër. Me 48% votave zotëri është sot kryeminist Edi Rama. Dhe është përdorur ky grup i strukturuar kriminal pra për të asfiksuar opozitën shqiptare. Dhe pasi se majtën peng, pasi nuk e hipotekuan për llogaritë vetat, pastaj e goditën me rublat ruse. Tani zoti Bash është reporter i Këshillit të Evropës dhe për rastet ruse për të dërguar në Ukrainë. Dhe tani ku është komisioni mandja i Berishës që po vinte ndihmë zotit Rama? Ku është komisioni që ngritin në parlament? Pa dhënë ende vendimin gjykatat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, demokratët do të jenë qetë dhe Partia Demokratike është krejtë qetë. Nuk ka asnjë problem. Ta kanë hall të mbajnë peng pushtetin, sepse nëpërmjet pushtetit ata mendojnë se mbajnë përsëri peng shtetin. Kjo është e pamundur tashmë. Po. Ne besojmë fort. Ashtu siç kemi mazhorancë morale, do kemi besimin e popullit shqiptar. Azgan, edhe në fund të kësaj interviste, faleminderit, kënaqësi që të kisha në studio live dhe do të takohemi në javën e vijim. Faleminderit. Shumë faleminderit.